Klubi Ciklistik Teuta Ilire nga Kumanova organizon garën e 4-të me radhë tradicionale me rastin e festës së Kurban Bajramit, ku këtë vit gara është e kuptimit më të gjerë pasi që janë ftuar edhe më tepër shkolla shqipe se sa vitin e kaluar e që do të garojnë me përfaqësuesit e tyre nxënësit e klasave të para të moshës 6 vjeçare. Në këtë garë do të marrin pjesë shkollat e komunave të Kumanovës, Likovës, Çairit, Hasanbegut, Shkupit, Tetovës, Gjilanit, Ferizajt, Prishtinës, Preshevës, Bujanocit, Shkodrës, Elbasanit dhe një klas fëmijë sirian nga qyteti Damasku të cilët gjenden refugjat në Republikën e Bullgarisë. Të drejtën e pjesëmarrjes në garë kanë të gjithë nxënësit të cilët i përkasin klasës së parë dhe që janë të moshës 6 vjeçare të dyja gjinive. Gara do të zhvillohet ditën e tretë të Kurban Bajramit, më datë 17/10/2013, ditë e njëjtë me fillim në orën 11 në parkun e qytetit të Kumanovës. Përfituesit e 5 vendeve të para të dyja kategorive, vajzave dhe djemve, organizatori ka siguruar diploma, medalje, kupa dhe shumë dhurata të tjera nga sponsorë dhe donatorë të ndryshëm.